Një Pietrit, kapitulli 1. Pietri, apostulli i Jezu Krishtit, të zgjedhurve në diasporën e Pontit, të Galatis, të Kapadokis, të Azis dhe të Bitinis, të zgjedhurve si pas paranjojës së Perëndis, Atit, në anë të shenjtërimit të frymës, për bindje dhe për sëpërkatje me gjakun e Jezu Krishtit, hirë dhe paqe ju shtofte. Qoftë bekuar Perëndia, Ati Zotit ton Jezu Krisht, i cili si pas mëshirës e ti të shumë të narilindi për një shpresë të gjallë me anë të ringjalljes e Jezu Krishtit prej së vdekurish, për një trashëgim të paprishëm, të panjollë dhe të pafishkur, që është ruajtur në qejt për ju, që nga fuqia e Perëndis me anë të besimit jeni të ruajtur, për shpëtimin që është gati për të zbuluar në kohën e fundit. Për këtë nga zëlehuni, donë se tani, në qoftë se duhet, për pa kohë, duhet të trishtojni në tundime të ndryshme, që sprova e besimit tuaj, që është shumë i çmuar nga ari që prishet, edhe pse sprovohet me zjarr, të dalë për lëvdim, ndere lavdinë e zbulesën e Jezu Krishtit, të cilin, me gjithse ju nuk e keni parë, e doni, duke besuar në të, me gjithse tani nuk e shihni, dhe nga zëlehuni me hare të patregueshme dhe të lavdishme, duke marrë fundin e besimit tuaj, shpëtimin e shpirtrave. Për këtë shpëtim kërkuan dhe hetuan profetët, që profetizuan për hirin që do të vinte për ju. Duke hetuar kohën dhe rrethanat që tregonte fryma e Krishtit që ishte në ta, dhe që dëshmonte që më parë për vuajtjet e Krishtit dhe për lavdit që do të pasonin. Atyre ju zbulua se ata shërbyen jo për vete, po për ne, me ato gjëra që po ju predikohen tani nga ata që kanë shpallur Ungjillin, me anë të frymës së shenjtë të dërguar nga qielli. Gjëra në të cilat engjëjt dëshirojnë të vëzhgojnë. Prandaj, gjishni një jetë mendjes suaj, jini të kthjellët dhe shpresoni plotësisht në hirin që do t'ju sillet në zbulesën e Jezu Krishtit. Si bitë të bindur, mos ju përshtatni lakmive të mëparshme, kur ishin në padijen tuaj. Por ashtu si është i shenjtë ai që ju thirri, të jini edhe ju të shenjtë në gjithë sjelljen tuaj, sepse është shkruar: jini të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë. Dhe në qoftë se të rrisin si atë atë që pa anësi, gjykon si pas veprës së gjithë secilit, kaloj një kohë në shtektimit tuaj mbi dhe me frikë, duke ditur se jo me anë gjërash që prishen, si argjendi ose ari, jeni shpenguar nga sjellja e kotë të dorëzuar nga etrit, por me anë të gjakut të çmuar të Krishtit, si të qengjit të patëmet dhe të panjoll, të paranjohur përpara krijimit të botës, por të shfaqur kohët e fundit për ju, që nëpërmjet ti të besoni në Perëndin, që ngjalli prej së vdekurish dhe i dha lavdi, që besimi juaj dhe shpresa të jenë në Perëndin. Mbasi të pastroni shpirtrat tuaj me bindje ndaj së vërtetës me anë të frymës, për të pasur dashuri vëllazërore pa hipokrizi, të doni fort njëri tjetrin në zemër të pastër, të rilindur jo nga një farë që prishet, por që nuk prishet, me anë të fjalës së gjallë të Perëndis që mbetet për jetë. Sepse çdo mish është si bari, dhe çdo lavdi njeriu si lulja e barit. Bari thahet dhe lulja bie, por fjala e Zotit mbetet për jetë, por kjo është fjala që është shpallur si ungjill. 1 Pietrit, kapitulli 2. Hidhni tej, pra, çdo ligësi dhe çdo mashtrim, hipokrizit, smirat dhe çdo shpifje, si foshnja të sapo lindura, të dëshironi fort qumshtin e pastër të fjalës, që të rriteni me anë të tij, nëse vërtet keni shijuar se Zoti është i mirë. Duke ju afruar ati, guri të gjallë, i edhurtej nga njerëzit, por i zgjedhur, i çmuar për para Perëndis, edhe ju, si gur të gjallë, dërtoni për të qenë një shtëpi frymërore, një priftëri e shenjtë, për të ofruar flijime frymërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezu Krishtit. Prandaj edhe përmendet në shkrimet: ja, po vënë si jo një gur qosheje, të zgjedhur, të çmuar, dhe ai që beson në të, nuk do të turpërohet as pak. Për ju, pra, që besoni, ai është i çmuar, po për të pabindurit, guri që hodh te nga ndërtuesit, ai u bë guri i qoshes, dhe gur pengese dhe shkëmb skandali. Ata pengohen duke qenë të pabindur ndaj fjales, dhe për këtë ata ishin caktuar. Por ju jeni fis i zgjedhur, priftërim mbretërore, kombi shenjtë, populli fituar nga Perëndia, që të shpallni lavdinë atij që ju thirrri nga terri në dritën e tij të mrekullueshme. Ju,
që dikur nuk ishte një popull, kurse tani populli i Perëndis. Dikur të pa mëshiruar, por tani të mëshiruar. Të dashur, po ju nxis si të huaj dhe shtektar, të ishin dorë nga lakmit e mishit, që luftojnë kundër shpirtit. Silluni mirë ndër paganët, që në ato që ju përflasni si keqbërës, të përlëvdojnë Perëndin ditën e vizitës së tij, për shkak të veprave tuaja të mira. Në nështrojuni, pra, për hir të Zotit, çdo urdhëri njerëzor, qoftë mbretit, si më të lartit, qoftë qeveritarve, si të dërguar prej ti, për të ndëshkuar keqbërësit dhe për të lavdëruar mirëbërësit, sepse ky është vullneti i Perëndis, që ju, duke bërë mirë, t'i ambyllni gojën pa diturisë njerëzve të pament. Silluni si njerëz të lirë, por jo duke përdorur lirinë si një petkë për të mbuluar ligësinë, por si shërbëtor të Perëndis. Nderoni të gjithë, doni vëllazërinë, druani Perëndin, nderoni mbretin. Ju, shërbëtor, nënshtrojuni në çdo druajtje zotërinve tuaj, jo vetëm të mirëve dhe të butëve, por edhe të kanjozve, sepse ky është hir, nëse dikush për ndërgjegjen ndaj Perëndis duron hidhërime, duke vuajtur padrejtisht. Sepse çfarë lavdije do të ishte, po të duronit kur të rrieni për mëkate, por po të duroni kur vuani për të mirën që bëni, kjo është hir para Perëndis. Sepse për këto u thirrët, sepse dhe Krishti vuajti për ne, duke na lënë një shembull që të ndiqni gjurmët e tij. Ai nuk bëri asnjë mëkat dhe nuk u gjet asnjë mashtrim në gojën e tij. Kur e fyenin, nuk e kthente fyerjen. Kur vuante, nuk kërcenonte, po ja dorëzoi atij që gjykon drejtësisht. Ai veti barti mëkatet tona në trupin e tij mbi drurin e kryqit që ne, të vdekur për mëkate, të rrojmë për drejtësi. Dhe me vurratat e tij ju shëruat. Sepse ju ishit si dele ndacake, por tani ju kthehet e bariu dhe ruajtësi i shpirtrave tuaj. 1 Pietrit, kapitulli 3. Gjithashtu edhe ju, gra, në nështrojuni burrave tuaj, që, edhe nëse disa nuk i binden fjalës, të fitohen pa fjalë nga sjellja grave të tyre, kur të shohin sjelljen tuaj të dolir dhe me frikë. Stolisja juaj të mos jetë e jashtme, ajo e të gëshëtuarit të flokëve, e të varurit të stolive të arta, a të veshurit e rrobave luksoze. Por njeriu i fshehur i zemrës, stolisur me paprishin e frymës së butë dhe të qetë, i cilë shumë i çmuar përpara Perëndis. Sepse kështu stoliseshin dikur edhe gratë e shenjta, që shpresonin në Perëndin duke nënshtruar burrave të tyre, si Sara, që i bindej Abrahamit duke quajtur Zot. Bija të saj ju jeni, në qoftë se bëni mirë dhe nuk trembeni nga ndonjë tmerr. Ju burra, gjithashtu, jetoni me dituri me gratë tuaja, si jenë më e dobët duke u dhënë nder, sepse dhe ato janë bashkëtrashëgimtare të hirit të jetës, që të mos pengojnë lutjet tuaja. Dhe më në fund jini të gjithë të një mendjeje të dhemshur, plot dashuri vëllazërore, të përdollueshëm dhe dashamirës, pa e kthyer të keqen me të keqe ose fyerjen me fyerje, po, përkundrazi, bekoni, duke e ditur se për këto u thirrët, që të trashgonin bekimin. Sepse, kush do ta do jetën dhe të shoh ditë të mira, dhe të ruar gojën e tij nga e keqja, dhe buzët e tij nga të folurit mashtrim. Të largohet nga e keqja dhe të bëj të mirën, të kërkoj paqen dhe t'i bjerë pas asaj, sepse sytë e Zotit janë mbi të drejtët dhe veshët e tij janë në lutjen e tyre. Por fytyra e Zotit është kundër atyre që bëjnë të keqen. Dhe kush do t'ju bëj keq, në qoftë se ju imitoni të mirën? Por, edhe sigur të vuani për drejtësinë, lum ju. Pra, mos kini asnjë druajtje prej tyre dhe mos u shqetësoni. Madje shenjtëroni Zotin, Perëndin në zemrat tuaja, por jini gjithnjë gati për mbrojtjen ndaj kujdo që ju kërkon fjalë për shpresën që është në ju, por me butësi e me druajtje, duke pasur ndërgjegje të mirë që në atë që përflasin si keqbërës, të turpërojnë ata që fyen sjelljen tuaj të mirë në Krishtin. Sepse është më mirë, nëse është i tillë vullneti i Perëndis, të vuani duke bërë mirë, sesa duke bërë keq, sepse dhe Krishti ka vuajtur një herë për mëkatet, i drejti për të padrejtët, për të na çuar te Perëndia. U vra sipas mishit, por u ngjall në anë të frymës, me anë të cilit ai shkoi tu predikoj frymërave që ishin në burg,
që dikur nuk bindeshin, dikur kur zemra e gjerë e Perëndis i priste në ditët e Noeut, ndërsa po ndërtoi arka, në të cilën, pak, gjithsej 8 shpirtra shpëtuan nëpërmjet ujit, si kundërforme kësaj, pa gëzimi. Na shpëton tani edhe ne, jo heqja e ndyrësisë së mishit, por kërkesa për një ndërgjegje të mirë ndaj Perëndis, nëpërmjet ringjalljes së Jezu Krishtit, i cili shkoi në qiell dhe është në të djathtë të Perëndis, mbasi janë nënshtruar engjëj, pushtete dhe fuqi. 1 Pietrit, kapitulli 4. Duke qenë se Krishti ka vuajtur për ne në mish, armatosuni edhe ju me të njëjtën mendje, sepse ai që ka vuajtur në mish, pushoi se mëkatuari, për të jetuar kohën që mbetet në mish jo më në dëshirimet e njerëzve, por sipas vullnetit të Perëndis. Sepse për ne është e mjaftueshme koha jetës që shkoi për të bërë vullnetin e kombeve, duke ecur në shturje, në epshe, në dehje, në teprime, në të ngrëna e në të pira dhe në idhujtaritën e veriqme. Prandaj ju duke çudi që ju nuk rendni me ta në po ato teprime shturjeje dhe ju shajnë. Ata do të japin llogari para atij që është gati të gjykojë të gjallë të vdekur. Për këtë, në fakt, Ungjilli ju predikua edhe të vdekurve, që ata të gjykohen në mish sipas njerëzve, por të jetojnë në frym sipas Perëndis. Për fundi të gjithave u afrua, jini, pra, të përmbajtur dhe të kthjellët për t'ju kushtuar lutjeve. Dhe të keni, para së gjithash, një dashuri të fortë për njëri tjetrin, sepse dashuria do të mbulojë një shumicë mëkatesh. Jini mikprites njëri për tjetrin, pa murmuritje. Gjithse cili le ta vërë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marrë, si administrator të mirë të hirit të shumëfarshëm të Perëndis. Nëse dikush flet, le ta bëj si thënjet e Perëndis. Kush bën një shërbim, le ta bëj në forcën që jep Perëndia, që në gjithçka të përlovdohet Perëndia nëpërmjet Jezu Krishtit, të cilit i takon lavdia dhe pushteti në jetë të jetëve. Amen. Të dashur, mos ju duket çudi për provën e zjarrit që u bën ndër ju, se si u ndodhi diçka e çuditshme. Por gëzohuni në atë mas që merrni pjesë në vuajtjet e Krishtit, që edhe në zbulesën e lavdisë së tij të mund të gëzoheni dhe të ngazëlleheni. Në qoftë se ju fryen për emrin e Krishtit, lum ju, sepse fryma e lavdis dhe fryma e Perëndis prehet mbi ju. Nga ana e tyre blasfemohet, kurse nga ana juaj përlëvdohet. Por asnjë nga jule të mos vuajë si vrasës ose vjedhës ose keqbërës, apo sepse përzihet në punët e të tjerëve. Por, nëse dikush vuan si krishterë, le të mos ketë turp, por le të përlëvdoj Perëndin në këtë. Sepse erdhi koha që të filloj gjyqin nga shtëpia e Perëndis. Dhe nëse fillon më përpara nga ne, cili do të jetë fundi atyre që nuk i binden ungjillit të Perëndis? Dhe nëse i drejti mezi shpëton, ku do të duket i pabesi dhe mëkatari? Prandaj edhe ata që vuajnë sipas vullnetit të Perëndis, e ti besojnë shpirtrat e tyre atij, si të krijuesi besnik, duke bërë të mirën. 1 Pietrit, kapitulli 5. U bëj thirrje preqve midis jush, unë bashkëplak dhe dëshmitari vuajtjeve të Krishtit, edhe pjesëmarrës i lavdisë që ka për të zbuluar. Ruani tufën e Perëndis midis jush, duke mbikëqyrur jo me detyrim, por me vullnet të lirë. Jo për përfitim të pandershëm, por me vullnet të mirë. Dhe jo si zotërues mbi ata që janë besuar, por duke u bërë shembull për tufën. Dhe kur të shfaqet kryebariu, do të merrni kurorën e lavdisë që nuk fishket. Gjithashtu ju, të rinjt, nënshtrojuni pleqve. Po, nënshtrojuni të gjithë njëri tjetrit dhe vishuni me përulje, sepse Perëndia i kundërshton me ndjenjë, por u jep hir të përulurve. Përuluni, pra, në dorën e pushtetshme të Perëndis, që ai t'ju lartësoj në kohën e duhur, duke hedhur gjithë merakun tuaj mbi të, sepse ai kujdeset për ju. Jini të thjellët, vigjiloni, sepse kundërshtari juaj, djalli, sillet rreth e qark si një luan vrumbullues, duke kërkuar cilin mund të përpijë. Ati kundështojni, të patundur në besim, sepse dini se të njëjtat vuajtje po heqin vëllezërit tuaj në përbot. Dhe Perëndia i çdo hiri, që na thirrri në lavdinë e tij të përjetshme në Krishtin Jezus, mbasi të keni vuajtur për pak kohë, ai vetë ju bëft të përsosur, ju mbështeste, ju forcoft dhe ju themeloft.
ati qoftë lavdia dhe pushteti në jetë të jetëve. Amen. Ju shkrova shkurt me anë të Silvanit, që më duket një vëllah besnik, duke u bërë thirrje dhe duke u dëshmuar se hiri i vërtet i Perëndisë është ai në të cilin qëndroni. Kisha që është në Babiloni, që është zgjedhur bashkë me ju, ju përshëndet. Edhe Marku, biri im, ju përshëndet. Përshëndetni njëri tjetrin me një të puthur dashurie. Paqja qoftë mbi ju të gjithë që jeni në Krishtin Jezus. Amen.